왔다. 기준아 메디아 팀과 포트 트랜스포트 인테그레이트. 소트 피아무노 카이츠 미도 피아프 코멘티네티. Zoti Noka, ju shqetson që mund të përjashtoni nga parlamenti, nisi nga eksperjenca e seancave të shkuara kur i keni vënë në fakt flakën nëpërmjet flakadamëve në sallën e kuvendit të Shqipërisë, tani ka rritet u spostuan jashtë vetë flaka ishte më madhe. Edi Rama, duke sulmuar opozitën prej 3 vjetësh i ka vënë flakën demokracisë në Shqipëri. Edi Rama po bën gjithçka për të vënë flakën në Shqipërisë për interesat të xhepit të tij dhe për interesat të xhepit të obortarëve të tij dhe të qeveritarëve të tij. Ndaj ne jemi këtu për të kryer misionin tonë që na ka kërkuar demokratët dhe populli opozitar. Kemi 3 vjet që Edi Rama na ka hapur luftë. Tentoi të na likuidonte si forcë politike. Dështoi, zgjodhi të arrestoi të burgos politikisht liderin e opozitës dhe tashmë me radhë po i kërcënon me burg liderin e Partisë Lirisë, të Partisë Republikane, ka burgosur nën kryetarin e Partisë Drejtave Njerëzit, Fredi Belerin dhe tani burgosit Saljanin, nën kryetarin e grupit parlamentar. Pra ai gjithje shikon kërcënimin me burg për çdo që denoncon dhe që lufton për interesin publik. Kushdo që i nxjerr të palarat e vjedhjeve të korrupsionit, të drogës, të lidhjeve me krimin organizuar, Edi Ramës ka një përgjigje, kërcënohet me burg. Ne jemi të vendosur të mos ndalojmë, ne nuk shtepemi. Ta harroj Edi Rama që mund të bllokoj opozitën, që mund të likuidoj opozitën dhe mund të intimidoj opozitën. Opozita është në ballë sot të aksionit që kemi nisur, do të jetë ditën e hënë në ora 6 në ballë të aksionit qytetar pa ndalim. Pa ndalim kundër këtij regjimi. Shqiptarët nuk meritojnë një narko regjim. Shqiptarët meritojnë një qeverisje të denjë. Ata që përfaqësojnë sot qeverinë nuk janë të denjë për qeverisë shqiptare, ata janë të denjë për qeverisur mafien, sepse janë pjesë e ty e saj, janë të denjë për qeverisë krimin organizuar, janë të denjë për të vjedhur, sepse ky është misioni i tyre. Po për qeverisë shqiptare jo, sepse Shqipëria nuk i meriton. Ne do t'i dalim zot të vendit, do t'i dalim zot demokracisë. Hapi të rrahtë. Dhe çdo të hënë, çdo të ende që do të ketë parlament, do të jetë kjo panoramë që pat. Nuk ka kompromis me krimin organizuar që është në parlament. Nuk ka kompromis me mafien gjithkund. Nuk ka kompromis me mafien, nuk ka kompromis me korrupsionin. Ne jemi në betejë. Qeveria teknike është zgjidhja që Shqipëria të ecë përpara dhe të bëjë zgjedhje lira. Pa qeveri teknike me narko qeveri, Shqipëria nuk ka paqe, nuk ka qetësi. Faleminderit.